Përshëndetje shikues të nderuar të TVM2 nga studio e emisionit Argument. Reformat zgjedhore gjithmonë kanë marrur një vëmendje të posaçme në opinionin vendor. Institucionet relevante gjithmonë kanë apeluar dhe rekomanduar që autoritetet shtetërore t'i kushtojnë një rëndësi të veçantë zbatimit të reformave zgjedhore, por edhe për skaj rekomandimeve ende partit politike nuk kanë arritur që t'i tejkalojnë dallimet e tyre dhe të miratojnë ndryshimet e nevojshme në kodin zgjedhor. Edhe pse grupi punës i për ndryshimet në kodin zgjedhor, pas një vonese u takua gjatë fillimit të këtij muaji, ende nuk ka diçka konkrete në këtë aspekt. Gjatë këtij emisioni do të flasim për atë se sa janë të nevojshme ndryshimet në kodin zgjedhor, çfarë duhet të përfshin ato. Për të biseduar në lidhje me këtë temë, në studio kam të ftuar dy ekspertë të kësaj fushe, ish antar të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, kam Recep Prekopuca, ish nën kryetari KSZ-s. Përshëndetje, i nderuar dhe mirëseardhje. Faleminderit shumë. Si dhe ish antarin e KSZ-s Enver Salihi. Përshëndetje. Mirëseardhje në argument. Përshëndetje, ju faleminderit për ftesën. Atëherë, të fillojmë atë elementarën. Si e vlerësoni kodin aktual dhe përse janë të nevojshme ndryshimet në kodin aktual zgjedhor? Po kodi aktual ashtu siç është ka funksionuar dhe sipas këtij kodi janë realizuar disa cikle zgjedhore. Tash a ka nevojë të ndryshohet kodi zgjedhor? Mendoj se ka nevojë vetëm për të implementuar ato këshillat dhe rekomandimet e ODIHR ose BS, ndërsa për nevoja tjera, ato janë diskutabile dhe janë, si pas asa që e shohim, janë subjektive, po së qërisht sepse iniciativa për të ndryshuar kodin zgjedhor vjen nga partitë vogla dhe ato kanë me siguri interesin e tyre që e propozojnë këtë ndryshim. Mirë po, vlerësimet e iniciativës për të ndryshuar kodin zgjedhor duhet parapar nga, si pas me, nga tre aspekte. Së pari nga aspekti i zhvillimit të sistemit demokratik, nga aspekti i të drejtave të shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut, ta cënohen ato ose jo, flas për drejta zgjedhore, si dhe në aspektat si dhe aspekti i trupit ligjvënës, gjithsesi parlamentit, nëse duhet konsideruar nëse ndryshimet e propozuara do të kenë si rezultat bllokimin e më të utjeshëm të punës së parlamentit. Zotër Sali, cili është mendimi juaj në lidhje me kodin aktual zgjedhor? Mendoj se konsultimet që bëhen në kohën e fundit për ndryshimin e kodit zgjedhor janë të vëndshme, siç tha dhe kolega, për ndryshime, domethënë më të mëdha, esenciale, pasi që sipas kodit të praktikave të mira zgjedhore të Komisionit të Venecias, këto ndryshime duhet të bëhen, domethënë më së vonë një vit para mbajtjes së ciklit, do të thonë të cilit do lloj të zgjedhjeve, pasi që vetëm se kemi hyrë në vitin në të cilin, do të thonë prej tash kemi një vit kur do të mbahen zgjedhjet tashme parlamentare dhe presidenciale. Besoj që do mbahen së bashku. Do të bisedojmë më konkretisht. Dhe mendoj se është tepër vonë, mendoj se kjo është një improvizim vetëm për të bërë se po realizohen disa takime, pasi që kjo varet nga vullneti partive politike, do të thonë vullneti katër partive më të mëdha, të cilat çdo herë vullnetin e tyre e imponojnë mbi të gjitha partitë tjera, si në formimin e kodit zgjedhor, rregullativave të ndryshme, të cilat i favorizojnë, do të thonë këto parti më të mëdha. Dhe mendoj që nëse ndonjëra nga partitë më të mëdha, mangët në kodin aktual zgjedhor. Ka shumë mangësi. Do të thonë do isha të cek disa. Për shembull, duhet të kemi lista të hapura me 3 deri në 5 opsione, domethënë për që qytetarët të mund të zgjedhin atë cili është më i miri për ta, jo partitë politike të imponojnë kuadra të dështuar për t'i përfaqësuar qytetarët. Mandej duhet të pezullohet ose duhet të ndryshohet votimi i diasporës, pasi që e dim se kemi shumë mjete buxhetore të cilat harxhohen për votimin e diasporës, por nuk kemi të zgjedhur deputet nga diaspora, dhe ose të gjendet një mënyrë më e lehtë që të votohet në mënyrë elektronike ose të hiqet, domethënë, ky votim. Kemi reklamimin e paguar politik, të cilat partitë politike që janë më të mëdha, domethënë, kanë reklamim buxhetor të paguar, ku 90% e mjeteve i harxojnë vetëm këto 4 parti të mëdha. Këto partitë që janë më të mëdha marrin mjete buxhetore edhe për financimin e partive politike
nga buxheti. Dhe me thënë, kjo është një diskriminimi dy fisht i partive më të vogla po, për këtë... dhe subjekteve tjera. Mendoj që edhe kjo duhet ndryshohet. Votimi i presidentit mendoj duhet të bëhet në parlament, pasi që presidenti është e dim se ka një funksion që nuk është, dhe me thënë, të themi, me rëndësi në vendosjen e disa gjërave në shtetin tonë, është një funksion, të themi, më shumë protokolar, dhe shumë ndryshime tjera, përfaqësimi grave të rritet në 50%, përfaqësimi rinis pse jo, dhe i të bëhet, dhe me thënë, në zoazat e ligjit, pasi që e dim gjithçka që nuk është e caktuar me ligj, tek ne, dhe me thënë, keq përdoret dhe manipulohet, ta në kohën flasim për drejtat të rinis, dhe në fond, rinia nuk është prezente në listat e partive politike. Keni qenë një kohë të gjatë pjesë e KSZ-s, cilat a janë këto rekomandimet ose bëjo dikërle institucioneve tjera relevante dërkontar? Sigurisht se po, disa nga këto janë edhe rekomandimet ose bëjo dikërës, por dhe disa tjera janë, dhe me thonë, si nevoje e kohës që vinë nga rekomandimet edhe që qytetarët i dëshirojnë dhe strukturat të ndryshme dhe besoj që duhet të përmisohet kjo praktikë e vënjës gjithë shtetit më thënë në favor të katër partive më të mëdha, nëse dojmë dhe më thënë të kemi një barabarësi në procesin zgjedhor, atër duhet të gjithë të fillojnë nga zero, jo disa partit të favorizojnë, kurse disa të tjera, ose si për shembull listat e pavarura, nuk mund të propozojnë disa kandidat, për shembull për shkak të numrit të nënshkrimeve që duhet të mbledhen, për shembull nënshkrimet për president duhet diku 10.000 nënshkrime, që është mjaft e vështirë për një kandidat i cili nuk ka përkrahje në background nga partia politike për të mbledh. Dhe kështu që mendoj që senohet e drejta e tij për të kandiduar dhe për ta treguar veten para popullatës. Zotri Pekopuca, në paranimrim e emisionit thash se institucionet relevante gjithmonë kanë kërkuar që vendi të zbaton reforma zgjedhore. Cilat kanë qenë rekomandimet më të shpeshta të institucioneve ndërkombëtare? Po, rekomandimet gatës janë të njëjta. Dhe sipas mendimit tim, kjo reforma e kodit zgjedhor zgjat tepër të një kohë tepër të gjatë. Dhe mendoj se ne nuk duhet të kemi ndryshimin e kodeve zgjedhore gati për çdo cikël të zgjedhjeve. Duhet të kodi zgjedhor i zgjedhjeve ligjore të jetë më stabile dhe më përfshirëse dhe të inkorporojnë të gjitha rekomandimit të ODIHR-s dhe OSBE-s. Mirë, po nga ana tjetër, mendoj se edhe ODIHR-ja dhe OSBE-ja në qasjen e tyre të rekomandimeve duhet të t'i angazhojnë profesionistët në stafin e tyre, sepse ato janë më adekuat për të vlerësuar se a duhet diçka të rekomandohet dhe çka të rekomandohet. Për ndryshe, ne kemi situatë kur ODIHR dhe OSBE bën shpallje publike dhe fton se cilin që ka dëshirë të vjen këtu të mbikëqyrë votimet dhe ato nuk janë profesionistë dhe se cilin nga këndvështrimi i tyre duke munduar të sipas aspekti, sipas bot kuptimin të bindjeve personale. Po, sipas bindjeve personale, propozon diçka. Po, propozon diçka. Mirë, po na si shtet nuk jemi në gjendje se gjithmonë të jemi implementues të propozimeve të apo dëshirave personale. Apo dëshirave personale të tjerë. Ndryshe është kur të kem staf profesional dhe ai për shembull një numër i konsiderueshëm i këtij stafi të jetë përqendruar në vendin tonë, në shtetin tonë. Dhe çdo cikël ta vlerësoj e njëjti staf dhe pastaj ta vlerësoj se deri ku janë implementuar. Si për staf që duhet të vjen nga vendet e huaja? Stafin e ODIHR-s dhe OSBE-s, të jetë staf profesionist, i cili do të pikëqyrë dhe ne deri dikun të kemi një afat dhe të afatit në para përfundimit të atij afati të inkorporon të gjitha rekomandimet dhe të ndërbitet ky proces i që me se cilin cikl të kemi rekomandimit të reja dhe të reja. Gjatë mandatit tim ne kemi hasur në rekomandimit kritësisht të kundërta, për shemën me një paragraf rekomendohet një kështu, në dy paragrafe më poshtë, më hot ajo që është rekomenduar pak më lartë. Kurse sa për sisteme zgjedhore, unë dhe të që thënë pak në aspekt tjetër, jo të unë me ndoj personalisht, se sistemi më demokratik do të jetë sistemi shumicës, sepse aty kandidati do të jetë
më i pavarur nga partia politike, sepse do të varet... Sa i përket sistemeve zgjellore, do të flasim besoj në mënyrë më të zgjeruar gjatë minutave në vazhdim. Unë do të kisha propozuar të regjisë që pasi si qash edhe në paralajmërimin e emisionit, grupi punës është mbledhur gjatë fillimit këti muajive, edhe pse nuk ka pasur diçka konkrete, por do të kisha dashur të ndjekim një materiali cili ka të bëjë me qëndrimin e partive politike lidhur me çështjen e kodit zgjellor. Modeli i ri zgjedhor kanë nxjerrë në pah dallimet me subjekteve politike. Pothuajse të gjithë subjektet, si nga majoranca, ashtu edhe nga opozita, kanë dallime diametralisht të kundërta përsa i përket kodit të ri zgjedhor. LSDM-ja mbështet qëndrimin që të kemi një njësi zgjedhore dhe me lista të hapura. Për ne si LSDM është e pranueshme që të kemi një njësi zgjedhore, por me lista të hapura, sepse kjo jep mundësi qytetarëve të zgjedhin përfaqësuesin e tyre në parlament. Ne si LSDM po ashtu jemi edhe për atë që të ketë një prag zgjedhor, të cilin akoma nuk e kemi definuar, por normalisht duhet të sillet afër 3-4%, por rëndësi të japim edhe përfaqësimit gjinor. Nga BDI janë të mendimit se nëse duhet të bëhen ndryshime, atëherë të shkohet me tre njësi zgjedhore, teksa nuk përjashton as mundësinë e një njësi zgjedhore me prag prej 5%. Ne jemi të mendimit se nuk ka asgjë të keqe nëse mbeten 6 njësi zgjedhore, por vetëm nëse duhet të shkojmë në ndryshime, atëherë mendoj se më e pranueshme të kemi tre njësi zgjedhore. Por nëse arrihet një konsensus i përgjithshëm për të pasur një njësi zgjedhore, atëherë ajo duhet të ketë një prag prej 5%. Modeli me një njësi zgjedhore sipas VMRO DPMNE-s do të sjellë barazi të vota në çdo komunë dhe në të gjithë territorin e vendit. Ndërsa nga Aleanca për Shqiptarët thonë se mbesin në qëndrimet e tyre për 8 njësi zgjedhore. Sa përket numrit të njësive zgjedhore, ne qëndrojmë në propozimet tona se vetëm ndarja e bazuar edhe shkencarisht është ndarja në 8 njësi zgjedhore, konform ligjit për ndarjen e shtetit në 8 rajone zhvillimore. Në këtë mënyrë do të evitohet problemi i barazisë së votës, sepse numri i deputeteve në çdo njësi zgjedhore nuk do të jetë fiks, por ndarja do të bëhet proporcionalisht në bazë të numrit të votuesve. Qëndrime dallojnë edhe në mes dy partive opozitare shqiptare, si nga Lëvizja Besa dhe Alternativa. Të dy partit përkrajnë modeli me një njësi zgjedhore, respektivisht me tre njësi zgjedhore si pas Lëvizjes Besa. Alternativa propozon që Republika e Maqedonisë së Veriut të shëndrohet në një zonë zgjedhore dhe me prag prej 2% dhe me mundësi që në zgjedhje përmes votimit elektronik edhe qytetarët tanë jo rezident të shprehin vullnetin e tyre politik. Mendojmë se zgjidhja më e mirë do të ishte që Republika e Maqedonisë së Veriut të ketë tre njësi zgjedhore dhe me lista të hapura. Gjithashtu jemi shprehur të gatshëm që të marrim pjesë aktive në grupin e punës për sa i përket kësaj teme. Shumë parti të vogla, të cilat janë pjesë e koalicionit me VMRO, DPMNE-n ose me LSDM-n, janë shprehur se janë pro idejës për një njësi zgjedhore, por pa prag zgjedhor, e cila sipas partive më të mëdha është kundërshtuar fuqishëm. Atëherë pam se partitë e mëdha maqedonase po insistojnë për një njësi zgjedhore. Si e komenton ju këtë ide? Po në i kuptoj ato, ato insistojnë se ju kanë leverdi nga ki propozim dhe nga një njësi zgjedhore. Për kundra zi, unë mendoj se një njësi zgjedhore është në kundërshtim të intereseve të shqiptarëve në vendin tonë dhe asisi nuk do të pranohet. Mendoj se nga aspekti njësive zgjedhore, sistemi i tashëm është i mirë, por nëse shkohet në ndryshime, ose të jenë 3 ose 8, por asë si një, sepse nëse është një njësi zgjedhore, do të dëmdohen në interesat e shqiptarëve, do të humbin votat në mënyrë të konsiderueshme, kjo si pas analizës së votave të drejtueshme dhe rezultateve të votimeve të drejtueshme. Si komenton ju propozimin për një njësi zgjedhore? Po këto ishin... Ka një këmbgulje edhe nga kryeministri, por edhe nga opozita maqedonase. To ishin dëshira politike të partive që tha kolegu më herët, dhe mendoj që më së miri është të mbetet sistemi aktual zgjedhor me 6 njësi zgjedhore, ose të bien, do të thonë, të zvogëlohen, të bëhen 3 njësi, ku do të bashkoheshin njësi 1 dhe 2, 3 dhe 4, 5 dhe 6, kështu do të thonë do të jenë reciproke, do të ndihmohet edhe kandidatët maqedonë, njësin 3 dhe 4 të marrin deputet, ato që kanë më pak vota, dhe njësin 1 dhe 2 për shembull ku humben shumë vota të partive politike shqiptare, partitë më të vogla do të marrin një deputet. Sistemi me një njësi zgjedhore, domethënë nuk është i mirë, pasi që partitë politike shqiptare, domethënë do ta kenë vështirë ta monitorojnë procesin zgjedhor. Të shkojnë në pjesën Maqedonë, domethënë a kemi na par në partitë politike shqiptare që do të monitorojnë në Delçev apo në ndonjë qytet tjetër ku domethënë është etnikisht maqedonit që do të ndikojë në numrin e
e vota dhe në numrin në kredibilitetin e procesit zgjedhor, do të thonë partitë politike më pastaj do të ankohen. Mendoj që sistemi aktual zgjedhor është shumë i mirë dhe është pas shumë, do të thonë, konsultimeve është bërë pas marrëveshjes së Ohrit dhe mendoj që duhet të vazhdoj. Kur jemi tek pragu zgjedhor, do të thonë mendoj që duhet të jetë 3-5%. Por, si që shohim edhe partitë më të vogla kërkojnë, do të thonë, të kemi një njësi zgjedhore, por kjo, do të thonë, as pak nuk ju konvenon partive më të vogla, se nëse kemi një prag prej 5%, në dalje prej 900.000 votuazve, do t'i duhet dikon 45.000 vota një partije politike për të qenë pjesë e parlamentit. Është vështirë për të arritur. Kështu që shumë e vështirë, ndoshta nga partitë, do të thonë, tre partitë e para, LSDM, VMRO dhe BDI, do të kenë dhe alianca, do të thonë, si parti e katërt, partitë tjera nuk do të ekzistojnë. Po bazë të fare në rezultateve të fundit zgjedhore, bazë rezultateve të katër partitë të kalojnë. Po, i bie që katër parti biles fakt, alianca ishte në koalicion me Alternativën, 80.000 vota diku ashtu ishte në zgjedhjet e fundit dhe është një numër shumë i madh. Kurse mos pasja e pragut zgjedhor është një mundësi shumë e mirë për partitë radikale që të paraqiten, të grumbullojnë numër të votave dhe të pengojnë zhvillimin e shtetit dhe mendoj që kjo është e rrezikshme dhe nuk duhet të lejohet asesi, më thon mos pasja e pragut. Do të kisha dashur të zgjerohemi pak në atë pjesën e interesit të shqiptarëve sa i përket modeleve zgjedhore, thatë se nëse do të bëhesh ndryshime le të bëjnë tre njësi zgjedhore. Atëherë, për sa do të ishte rritur përqindja e deputetëve shqiptarë në Kuvendin e Maqedonisë? Mendoj që tre njësi zgjedhore i konvenon më së shumti partive politike shqiptare, dikun 3-4 deputet më shumë do të kemi në parlamentin e Maqedonisë së Veriut, pasi që e dim se në njësi 1 dhe 2, për shembull kur kemi dalë mjaft të lartë në njësi numër 1, për shkak të migrimit të shqiptarëve, shohim se kemi një numër më të vogël të deputetëve, 3 apo nuk e di sa ishin në zgjedhjet e fundit, kështu që bashkimi njësisë 1 dhe 2 do të mundsonte që partitë më të vogla të fitojnë ndonjë deputet, siç ishte Imer Selmani për 20-30 vota nuk u bë deputet, por të ishin bashkuar, do të thonë njësisë 1 dhe 2, atëherë ai dhe shumë parti tjera do të kishin, do të thonë, deputet, kështu që mendoj se është në interes më të madh të partive politike shqiptare është tre njësi zgjedhore, por nëse nuk mundet edhe sistemi aktual është mjaft i mirë, mundson domethënë partive politike me numër më të vogël të votave që të fitojnë deputet. Për shembull, njësi numër 6 në zgjedhjet e fundit kishin 5353 vota për një deputet. Kurse në njësi numër 4, të themi ku ka pas më shumë të votues, kemi 7448 votues. Kështu që mendoj ky sistem është më i miri, sepse gjithë nacionalitetet, të themi, që mundet në të ardhmen të paraqiten ndonjë problem për pranimin e rezultateve, do t'i pranojnë gjithë, pasi ka një numër të caktuar të deputetëve, 20, dhe secili, domethënë, do ta monitorojë procesin zgjedhor, do të jetë një proces i rregullt dhe nuk do të ketë, domethënë, mosmarrveshje ose mospajtime pas procesit zgjedhor. Kështu që mendoj sistemi aktual është më i miri për momentin. Unë do të shtoj vetëm se këto njësi zgjedhore do të intervenuar sa më shpejt në rastet kur te kalohet ai plus minus 5% sipas ligjit, sepse atëherë vota e një njësie kundrejt njësisë tjetër është vlerësohet. Mm-hmm. Për shembull, si atë kemi në një njësi mund të kesh deputet me 5000 votues, kurse në tjetër njësi me 8 për të një deputet do 8000 votues. Herën e fundit është duket se është ndryshuar në vitin 2020. Mos mbani për fjalën këtë sër cili vit ishte. Njësia numër 6 është balansu. Po për shkak të migrimit të lartë të shqiptarëve, ndoshta dalja është më e vogël. Dalja është tjetër aspekt, unë mendoj për numrin oficial. Për numrin e votuesve të përgjithshëm. Po mendoj se është intervenuar. Po, është intervenuar. Po duhet në kohën tonë nuk gjen intervenim. Duhet sa më shpesh të intervenohet pajtohem me ata që tha, po. Me automatizëm ndoshta të bëhet intervencë. Mendoj se duhet të ketë në ndoshta një institucion tjetër profesional i cili do ta ketë vetëm këtë detyrë i pavarur, i cili automatikisht do të reagojë kur të shohë se ka është i kaluar pragu ligjor plus minus 5%. Të mos pritet në dëshirën e partive politike. Ashtu. Mendoni se modeli me tre njësi zgjedhore do të favorizonte pozitën e shqiptarëve? Po mendoj se modeli tashëm është i mirë në aspektin e
votës shqiptarëve, mirë po nëse insistohet në ndryshim, më mirë do të jetë modeli i tre njësive, bile edhe modeli i tetë njësive, si sa modeli i një njësis. Sepse ashtu si ceku kolegu, i ceku arsyet sepse... Modeli i tetë njësive, çfarë ndryshime do të kishte? Do të shkojmë rajonet... Po tash duhet pak një analizë pak më thellë, më thellë se si njëra parti këtu propozon 8 rajone. Po, ishte Alianca për Shqiptarët e cila kishte propozim për 8. Unë do të them se modeli i tashëm i njësive zgjedhore në 6 njësi zgjedhore është i mirë. Nëse duhet të intervenohet, gjithashtu jam i mendimi si pragu duhet të jetë për një prag i konsiderueshëm, sepse nëse nuk kemi prag, atëherë mund të hinë në parlament të elemente radikale dhe të cilët do të destabilizojnë punën e parlamentit në kohën kyçe për shtetin. Dhe neve na duhet gjithmonë si shtet institucion ligjvënës stabil. Dhe nëse nuk kemi prag, mund të hinë një person i cili do të defaktarizoj dhe do të... Nga i cilin bëjim... do të varet fati i qeverisë. Po, ashtu atë, kështë e potencuar, a do të vjen deri te formimi shumë më i vështiri i qeverisë, për shemur. Realisht shqiptarët përveç këti ciklit fundit zgjedhor, kanë marrur më pak deputet se sa përqindja reale që kanë në aspekt të registrimit Po, ka këtu shumë faktor. A është kjo shkak model i modelit zgjedhor, apo është shkak i daljes? Po mendoj se te pjesa e jetës... Apo shkak i asaj balansit që e përmendet para pak? Mendoj se ka shumë faktor, njëri për i tiri është edhe numri i malli partive politike shqiptare. Kjo është shumë në dëm të përfaqësimit tonë shqiptar. Faktori tjetër është mos interesimi i trupit votues të shqiptarëve. Dhe faktori tretë është imigrimi. Imigrimi i votuesve shqiptarë. Të cilët e dimë se më... janë në numër 8 të madhë jashtë vendit dhe ajë ka një ndikim të madhë. Zotë Sali, po, si që dini, dhe pëthën, nga proceses zgjedhore, nëse i shikoni daljet në rajonit ku banojnë shqiptarët, janë diku 20-25% me dalje, kushtet e pjesa Macedonit, dhe pëthën, është mbi 55, mbi 60% dalje, dhe ndikun është 20%, ndoshta dalja është maj madhe në pjesën Macedonit, dhe si që tha kolega, për shkak të migracionit ose për shkak të mos interesimit të popullatës për elitat politike të cilat ndoshta dhe nuk e kanë ofruar më të mirën për qytetarët, nuk i kanë joshur me oferta reale, kështu që mendoj dhe ky sistem është ideal, themi ideal deri dikun, dhe është mjaft proporcional dhe mendoj që është... Para praktisht përmende që në që fëse bëhet një njësi zgjedhore, atër partit politike shqiptare do të akend të vështirë të dërgojnë vëzhgues në përqet të teritorin e vendit. Gjithë problematike monitorimi e procesit zgjedhore nga në partive politike, sepse si që tim... Ta ka pasur hapsir për të bërë keq përdorime në aspekt përqindjes e daljes, apo... Jo vetëm monitorimi, ne nuk kemi në këshillat zgjedhore, nuk kemi shqiptare. Edhe në këshillat zgjedhore, po. Macedon kanë, përfaqësues të tyre Macedon, lidje parashe, që një ose dy të kenë përfaqësues Macedon në vendet në banimin e shqiptarëm, i në pa anasjeltas, ligji nuk e parashek që edhe shqiptarët të jenë përfaqësues në vend votimet ku janë Macedon. Po pikërisht për këta, a është kjo një hapësirë për të bërë manipulimin? Si nuk është, kjo është hapësirë për të manipuluar. Për atë e mendoj që nuk është e favorshme për të përkrasi ide, dhe mendoj që nuk do të kalon. Realisht, kolegu me mendoj që nuk do të ketë asë një farë ndryshimi, përvesh nëse do të kemi listat të hapëra. Une nuk mendoj se edhe asë një farë ndryshimi do të bëtë tash, sepse pas procedurave ndërkomtare do të jetë spaku një vit. E tash, me tre maj është formuar grupi punuas, tash deri sa të pregadisin propozimin e tyre, për deri se partit politike të pajtohen, nuk besoj që do të... Biles situata, mjaft e brisht mundet edhe në deri në nëntor të kemi zgjedhje të parakoshme, kështu që mendoj... Edhe mos të kemi zgjedhje të parakoshme, koha nuk premton, sepse të ndryshime kanë dashur të bënë maheret. Po më shohim edhe partit politike shqiptare kanë dallime në këtë aspekt, mendoni që do të kalohen dallimet mes partive politike shqiptare, apo betejë është me madhe mes
partive politike Macedona se me ato parti politike shqiptare në aspekt të njënjës në zgjellore dhe mbetjes së. Unë jam optimist, sepse gjithmonë deri tash edhe përkundër ndryshimeve të mëdha kur ka qenë pyetje ndaj një çështje madhore për interesa kombëtare, gjithmonë faktorët politik tan shqiptare kanë ditur të bashkohen dhe të gjejnë një në gjuhë të përbashkët. Mendoj që partitë politike shqiptare të gjitha sidhen diku aty rreth sistemit me tre njësi zgjedhore, por është çështje subjektive. Si shta kolegu më herët, e dëshirave, apetiteve të partive politike, ndoshta më të vogla, të cilët dëshirojnë të kenë një gjatësi në skenën politike dhe të kenë ndonjë deputet. Por, se pam lëvizja Vesa dhe alternativa ishin pro një njësi e zgjedhore, por me një prag më të tullet se 5%, më duket prej 2%. Nuk besoj se mundet në gjitha sistemet zgjedhore, më thonë pragu më i ulët është 3%. Është e vështirë që të kemi prag në 3%. Besoj që atëre do të vim tek ajo për do të kemi përfaqësim të rrymave radikale nëse bëjmë 2 ose 1%. Atëherë do të jetë shumë e vështirë. Edhe nuk besoj që do ta kalojnë atë prag, edhe 3% parti të vogla. Edhe 3% do të jetë vështirë. Do të nevojitet një blok të themi opozitar, i cili paralajmërohet, ndoshta ai blok mundet ta kalojë ndoshta edhe 5% ose të jetë aty diku. Kështu që është problematike kjo çështje. Edhe bloku opozitar nuk për shok se do të jetë aq i fuqishëm në konstelacionet e tashme duke pasur parasysh kush është në qeveri. Aleanca për shqiptarët është në qeveri, kush mbet opozit Besa dhe alternativa. Edhe thënë realisht nuk kanë fuqia aq të madhe edhe nëse bashkohen bashkë. Po do të mbetet të shojmë se si do të rrjedhin punën. Realisht jo, mendoni se duhet të ketë prag zgjedhor prej 5%. Unë mendoj se po, duhet. Pse? Për atë arsye që i thanë dënjë tani, sepse në do një institucione të sigurta, të forta, të fuqishme, dhe të që mund të krijojnë punën e vete, jo të mvarën nga disa çështje minore të cilët mund të jenë edhe aty me qëllim, të futura nga struktura dhe fuqi tjera të cilët janë edhe pak jashtë Ballkanit dashtë. Ndani të njëjtën mendim? Po, tëri diku po, do të ishte, dhe më thonë, më e sigur për armërinë e shtetit që të kemi një prag prej 5%, po ndoshta do të diskutohet edhe pragu prej 3%, që është një prag, të themi, minimal. Kur jemi të modeli zgjellore, a është më i përshtatë shë modeli me listat të hapura apo me listat të mbyllura? Cili është në vlerësim? Por normalisht se më i dëshirueshëm për qytetarët është modeli me listat të hapura, kur e shohim se në listat zgjellore propozojnë personat e njëjtë të cilat nuk kanë kurfar aftësie dhe nuk kanë sjellur asgjë në skenën politike. Bile kemi disa statistika që disa deputet dhe nuk e kanë marrë fjalën gjatë gjithë mandatit atyre, ose së paku e kanë marrë veç simbolikisht, dhe më thonë, diku 5 minuta, 10 minuta, në një mandat 4 vjeqar. Atër do të hapet gara mbrenja një partije politike, ndosha nuk do të ishin këto përqarët që janë tash në BDI ose në parti qera, se cili do të pretendon të tjeti fundit në list, po qytetarët din çdo herë ta bëjnë dallimin se cili është më i miri për ata. Prandaj listat e hapura gjithsesi se janë të shumë të dobishme, do të thonë për qytetarët. Mendoj me kolegën flasim më shumë për interesat e qytetarëve, jo për partitë politike, sepse sigurisht gjithë ne kemi probleme. Nuk jam këtu për fajsuesi partitë. Të gjithë ne kemi probleme të cilët mendojmë se duhet të na zgjidhin ato që i zgjidhen. Po unë mendoj personalisht se për interesat e qytetarëve më mirë do të jetë sistemi i shumicës. Sepse atëherë kandidati do të varet drejt për drejt nga votuesit dhe jo nga shefi i partisë politike. Dhe një sistem i tillë do të nxiton deputetin që të ketë kontakte sa më të shpeshta me bazën e tij të votuesit, sepse e di për të nëse don që të rivotohet, që të rizgjedhet në postin e deputetit, ai do e mos duhet të ketë parasysh interesat e votuesve të tjilë. Po, me interese është të njëjtë edhe partisë politike? Po, të është problemi? Po, nëse... Se kemi interesa subjektive të dikuj që është në atë hierarhinë më të lartë partisë, që edhe pse dikuj që është më i mirë, dhe më thonë, nuk e dëshirojnë atë kandidatë. Nuk do të ketë mbështetjen. Kjo është pak problematike. Po, nëse... Në komunën e juaj, ju e dini cilin është më i aftë, ju vetë do të jepni votën atij edhe në skenën politike kemi shumë
Nëse kuptojnë edhe si vepron institucionet politike Dega ose nëndega, nëse është një person me autoritet dhe më i kapshëm, me siguri se ato vend personat e atij do ta propozojnë atë person. Unë them. Po, besoj që sipas nivelit lokal, aspekti i sistemit demokratik dhe për përgjithshmërinë, është sistemi shumicës. Kur është fjala për sistem të për listat të hapura ose të mbyllura në kuadër të sistemit proporcional, gjithashtu edhe unë pajtohem me kolegën plotësisht se listat e hapura janë më të kafshme dhe më pozitive në aspekt të listave të mbyllura, edhe pse edhe këtu ka probleme. Mirë, po cilat mund të jenë problemet? Po mund të jenë në numrat 1 2 3 në numrat mandat. Ishte në Kosovë rasti kur ata që i numërojnë votat e cili kandidat, më thon është problemi brenda një partie politike. Po, brenda një partie, gjithmonë në brenda një partie ato persona që kanë më autoritet, më ndikim dhe mund të ndikojnë tek ata që i numërojnë që të jetë në numër 1. Ata që numërojnë, jo, ata që i numërojnë koleg votat, ato do i tregojnë një fotografi, do të thon ndryshe nga realiteti, do i numërojnë votat më shumë për kandidatin që dëshirojnë, do thon antarët e partive politike. Nuk besoj si mund të jenë në kandidat ato. Kishte në Kosovë. Kan mbikëqyrës? Kishte në Kosovë. E po mbikëqyra ishte më vonë mbas reagimit të partive. Mbas reagimit të kandidatit u rinumëruan nga Komisioni Zgjedhor i Kosovës dhe u konstatua se kishte shkelje. Unë do ta jap një shembull tjetër në Kosovë me kryetarin e tashmit të Kosovës, sa e di unë, kur ka dalë ajo si kandidat, ka qenë diku nga numri 80. Mirë po, popullata edhe pse e ka njohë aftësinë e saj, kurse këto tjerë të partisë kanë qenë 1-shi, 2-shi, 3-shi, kurse kjo ka qenë 80, mirë po, prapse prap ajo ka dalë, ashtu i ka marrë votat. Po, te numrimi i figurave që nuk janë si Vjos Rasmani, që janë pak mesatarë, ose që janë diku më poshtë, është pak problematike, se që cega, se kishte rase në, nuk e di, në cilën parti politike, kishte, nuk thonë, manipulime të vije brenda subjektit politik. Brenda subjektit politik. Ata që i numrojnë, dhe më thonë, votë. Mirë, po, sistem perfekt nuk ka. Nuk ka. Nuk ka. Këtë të faktorizonte dhe këtë të faktorizonte modeli me listat të hapura, si pasur? Po do të ketë një mundësi, sa do e pakt, që të vinë në pak edhe personat në parti politike të cilët nuk janë elita, ose oligark, brenda rrethit oligarkik. Këto listat e hapura, teoretikisht, mund t'i ofrojnë mundësi që edhe ato të paraqiten dhe të zgjidhen, por praktikisht, shansat janë vogla. Zotëri Sali, si pas jush, kë faktorizon modeli me listat hapura dhe kush ndoshta do të ishte të faktorizuar? Po, mendoj se do t'i faktorizojnë profesionistët në partitë politike, ata të cilët mëse shumë të do të kujdesen për premtime që japin, për qytetarët, kurse do t'i defaktorizojnë ato parazit që në partitë politike, të cilët janë funksionarë, dhe me thonë, legjendar të themi, funksionar që në shumë cikle zgjedhore ushtrojnë funksione të ndryshme dhe nuk lënë rendin e dikujt tjetër, do të thonë që të vijë në pak, kështu që ata të cilët do të maten në proces zgjedhor, në zgjedhjet e ardhshme do të jenë edhe figura kyçe ndoshta në parti politike dhe do të kenë funksione të ndryshme, kështu që mendoj se është në politikë çdo herë, do të thonë ata që pretendojnë të merren me politikë duhet të maten për peshën e tyre në elektorat, kështu që mendoj ato që do të jenë më të dëgjushëm, të themi, ndaj qytetarëve, ndaj padronit të tyre, sepse, dhe më thonë, ato janë shërptor të qytetarëve. Ato të njëjtë do të jenë si deputet dhe do të kenë përparësi. A do të ishte defaktorizuar ndoshta edhe lideri i partisë, apo tek ne bartësi i listës të cilat kanë qenë gjithmonë, cilët gjithmonë kanë qenë të njëjtë në për Po këtu nuk është problemi tek lideri i partisë politike, se lideri është vetëm një, nuk mund të jenë të gjithë lider, edhe i sigurisht është karizmatik dhe nuk ishte... E kam kuptimin në aspektin e peshës politike që e ka brenda një partije politike, dhe sa është për demokracinë... Po pse jo? Pse jo, si që ta kolegun, si në Kosovë, Vjosa deri atëherë nuk ishte kryetare partisë, u faktorizuan ato zgjedhje dhe ta shumë për presidente, pse jo? Më thonë, si cili duhet ta peshoj vetën, se sa është, për shembull, kemi partinë më të vogla, ku lideri ndoshta nuk do të mbledh as një grush të votave, të themi, kështu që secili duhet ta peshoj veten, se
për cilën pozitë është apo për cilën nuk është. Ato më së miri dëshmojnë qytetarët në zgjedhje duke shprehur vullnetin e tyre. Po mendoj se edhe nuk është qëllimi i këtij të defektarizohet lideri ose udhëheqësi i partisë, sepse secila parti politike serioze duhet të ketë një lider, të themi, të fuqishëm, figurë të fuqishme, stabile, se nëse secila parti ka dëshirë që defektarizohet për liderin e vet, ai faktikisht e defektarizon vetveten. Mirë, po ne po flasim që nëpërmjet këtyre listave të hapura të vinë njerëz të rinj, të cilët janë pa bagazhe dhe të dalin nga dalë të ndryshohen. Unë e kuptoj, një kandidat të jetë një herë, dy herë deputet, hajde edhe tri herë, po pastaj duhet t'ia lejë vendin tjerëve, kështu me radhë që të përgatitet një rini. Do në kod zgjedhor duhet të ketë ndonjë ndalesë. Për shembull, pas dy mandateve të mos mundet të kandidohet. Sepse themi na tash kemi funksionar të amshueshëm, 20 vjet, 30 vjet. Për shembull, një i ri i cili është aktivist e militant i asaj partie, ai hyn atë parti me konsideracë pas disa vjetëve do të inkorporohet në një institucion pak më të lartë, do të përrecojë partinë, por kur e sheh se me dekada vetëm punon dhe njerëz të njëjtë nuk ndryshohen, atëherë po jo nuk dëshojnë, edhe shëtisin nga një dikaster në tjetër janë ekspert. Atëherë kemi shembull e PPD, se cila nga parti aqe fuqishme erdi në këtë situatë, mu për atë qështje. Sepse kishim vetëm 4-5 vetë oligark, të cilit vetëm ato ishin deputet, vetëm ato ishin ministra, vetëm ato ishin funksionar. Po, atëherë gjithashtu si problematikë është notuar edhe transparenca partive politike përsa i përket shpenzimeve gjatë fushatës zgjedhore. A mendoni se duhet më bërë ndryshime në këtë aspekt? Po, gjithmonë ka mundësi ndryshime që të inkorporohet transparenca dhe përgjithësia. Tu, partitë politike japin sa e diunë tre raporte, dy para zgjedhjeve, para përfundimit të zgjedhjeve dhe një raport përfundimtar. Pas zgjedhjeve, mirë po, a i përmbahen partitë politike këtire obligimeve, ose jo është çështje tjetër. Kurse obligimi ligjor për të raportuar për shpenzimet, ekziston. Po ashtu ekziston edhe si pas ligjit se sa të holla, mendoj se janë 100 dinar për votuës, nëse nuk gaboj, i takojnë se cilës parti, mirë po tash, mendoj se nëse ka intervenimi në ligjit, do të patur intervenime që në drejtim, që të sigurojnë respektimin e ligjit nga partitë politike në aspekt në lëmin e harxhimit ose financimit të kampanjës. Zotë Sali, ju edhe gjatë fillimit të emisionit e notuat këtë problematik, transparencën e shpenzimeve, mund të na tregoni pak në mënyrë më të zgjeruar cilin është vlerësimi juaj në lidhje me këtë çështje. Po mendoj se partitë politike më të mëdha që janë 4 shi më i madh janë të mjaft të favorizuar nga, do të thonë, nga ligjet aktuale, pasi që ato financohen nga buxheti shtetëror, mbas të numrit të votave ose mbas të mallësisë së tyre në çdo cikël dhe financohen diku sa i di 5 milion euro, në cilën shumën më të madhe marrin katër parti më të mëdha. Dhe kemi, dhe më thëmë, financimin e reklamimit të paguar politiku është 3.2 milion euro, të cilat 90% të mjetëve i ndajnë vetëm 4 partit më të mëdha. Kurse në procesin zgjedhor partit politike hynë të barabarta, hynë nga pikë nisja 0. Dhe më thëmë, nëse kemi një financim bugjetor, që është do vit për partit politike, atër shka nevojitë, dhe më thëmë, këj financim i reklamimit të partive politike më të mëdha. Dhe më thonë është mjaft i dëmshëm për demokracinë dhe kjo është e notuar edhe në raportet e SBO DHR-s që duhet të ndryshoj që reklamimi politik duhet të jetë i barabartë. Atë që janë jetet buxhetore të parapara me ligj, të ndahen në mënyrë të barabartë, mbas të kandidatëve që i kanë partitë, mbas kriteriumeve që janë bazike, jo në bazë të kriteriumeve se sa ka pasur në të kaluar një parti politike. Gjithçka nisi nga pika zero dhe gjithkujt duhet t'i jepet hapësirë si në mediumet që të paraqiten, pasi që shohim reklamim të skajshëm, kemi të katërshës të madhe. Sa hap televizionin, më thëmi njëherë, edhe fëmijët i kanë mësuar reklamat e tyre. Kështu që duhet të japim hapësirë partive më të vogla, të jemi të gjithë të barabartë, dhe atëherë të shohim se sa rezultatet do të arrijnë partitë më të vogla, ose personat e pavarur. Do të thonë me këtë i demotivojmë personat e pavarur, si ta kolega profesionistët që të konkurrojnë në garën politike.
nuk mundet të konkurrojnë sepse nuk jemi të barabartë. Reklamimi i paguar politik mendoj që duhet të jetë i barabartë për të gjithë pjesëmarrësit në procesin zgjedhor, kurse sa i përket shpenzimeve që i bën partitë politike me mitingje të mëdha, me këngëtarë të ndryshëm, me shumë gjëra, mendoj që duhet institucione shtetërore do të janë më vigjile që të vërtetojnë, domethënë sa janë harxhimet dhe prej cilën mjeteve janë harxhuar, pasi që mendoj nuk janë të nevojshme ato për qytetarët dhe ndoshta me ligj koleg duhet të sankcionohen para procesit zgjedhor, por me ligj më duket vetëm se pas konstituimit të listave zgjedhore sankcionohet. Mendoj që duhet të ndalohen ato tubimet paraprake që bëjnë tan kohën që ndoshta edhe nuk kanë ndonjë transparencë të mjeteve buxhetore se kush i financon ato evente kaq të mëdha se të themi evente të ndryshme të gjithë partive politike, mos flasim domethënë. Unë mendoj se çështja duhet të jetë se shteti ai bën financimin në mënyrë të barabartë të subjekteve politike që marrin pjesë. Për shembull, në ciklit të fundit të zgjedhjeve parlamentare të vitit 2020, sa më kujtohet, koalicioni VMR, koalicioni SDSM dhe BDI-ja kanë marrë 800.000 euro, kurse 12 parti tjere ka 30.000 euro. Këtu është çështja. I kanë dhënë 30.000 euro. Këtu është çështja. Mes 20 subjekteve kanë dhënë pavarësisht. Nëse nuk është çështje nëse partia politike ka fonde private, ne nuk mund t'i përzihemi. Po, më është domethënë kundërshtim me ligjet ekzistuese. Në kuadër të ligjeve, ato kanë mundësi edhe në aspekt të flasim edhe në aspektin e implementimit të ligjit, jo vetëm në aspektin e procesit. Po, unë për ata po them, në ato janë me është në dëm të qytetarëve, të themi. Në aspekt të financimit privat, aty ka donacione dhe kontribute dhe ato duhet të sillen brenda kornizave ligjore, nuk them se duhet dalin. Po. Mirë, po çështja këtu se shteti do t'i trejtoj barabar pjesëmarrjes në zgjedhje. Për s'ka mjeteve financiare, partitë më të vogla diskriminohen edhe në aspekt të minutazhit të dhënë për lajme. Këtë e kemi detektuar edhe ne si gazetarë, përsi që ne i marim minutazhin për institucioneve relevante që bëjnë. Flasë gjatë fushatave zgjellora, nuk duhet këtë minutazh të njëjtë për të gjithë partitë politike, po edhe për kandidatët e pavarë. Po, besoj, në bas ligjet mediume duhet të raportojnë, në më thënë, njëjtë për të gjithë kandidatë. Kjo është ndështëta politike mbrendshme, gjitha shtëpive mediatike. Në fakt është... është obligim ligjor të raportohet në mënyrë të drejtë për të gjithë. Agencioni për audio... Shërbime audio-vizuele. Në më thënë, duhet... Mirë, pas në ti obligimi ligjor, mediumet i kanë obligimit e tyre të mas bëjnë dalime në gjatë informimit për partit politike. Ato informojnë, po një minuta shumë të vogël, ose më të vogël, ose në aspekt negativ. Për shembull, një parti e paraqesin në aspekt negativ, partin tjetër e paraqesin në aspekt pozitiv, këtu bën dalime. Në fakt e kam fjalën në aspektin e minutave. Ndoshta duhet të detajohet kjo, domethënë, ky informim, pasi që është e përgjithshme, domethënë, nenin në cilën të citohet se duhet të në mënyrë të barabartë, ndoshta duhet të ketë se çdo ligj duhet të ketë edhe një sankcion. Derisa nuk ka sankcion, ai mundet të keq përdoret. Jo, sankcioni ka, kjo agjencioni për audio. Kjo vizuale. E po, do deri tash nuk kemi pa asnjë Alsanti është sankcionuar, kurse Alfa jo. Është sankcionuar, shumë pak janë sankcionuar. Atë themi koleg, gjitha televizionet të themi e kanë i lexova, po kujtova nga rekomandimet të dihërët, edhe aty është një varitje e tillë, sepse disa mediume, duke u nisur nga vetë politika e redaktuesit e tyre, favorizojnë një parti politike kundrejt tjetrës. Duhet të ketë ndonjë ligj të veçantë, apo në kuadër të kodit zgjedhor, lidhje me minutazhin? Pa, nuk besoj se duhet... Kam fjalin për edicionet informative, apo jo? Ligjë zgjedhor, ligjë të veçan nuk duhet ketë. Mendoj se mund të sqarohen pak më tepër dhe të konkretizohen ato dispozita ligjore që kanë të bëjnë me këtë. Që mos t'i jepet hapësirat shumë shtëpive të ndryshme mediatike që të tikë shpërdorin. Sepse në përgjithësi mediume që janë shtetërore, ndoshta janë më të drejta pak edhe. Janë shumë më të drejta. Po, disa mediume private, të themi, ndoshta bëjmë një anim më të madh kundrejt partive të ndryshme politike.
Në historitë pavarësisë Maqedonisë së Veriut, çdoherë janë përmendur se të nevojshme për të bërë reforma zgjedhore, por asnjëherë themi nuk janë bërë reforma të plota zgjedhore, ka pasur ndryshime të modeleve zgjedhore disa herë në vendin tonë, por asnjëherë nuk janë bërë ato reforma të plota që trahatohet, themi, qytetari. Pse ndodh një gjë e tillë? Po, një gjë e tillë ndodh se çdo herë ne kemi, domethënë shoqëria në përgjithësi çdo herë është në zhvillim. Kërkesat janë të ndryshme. Disa kanë qenë para 20 viteve kërkesa, tash kërkesat ndryshojnë me lista të hapura dhe domethënë me gjëra të tjera, por mendoj që asnjëherë partitë politike nuk janë nulur në mënyrë që t'i përfshijnë të gjitha subjektet politike, edhe më të vogla, edhe shoqërinë civile, edhe ekspertët, edhe të gjithë që të ulen që të krijojnë një kod zgjedhor, cili që shta kolega më herët do të jetë më afatgjatë dhe i njëjti do të jetë, do të thonë, nuk do të ndryshohet në 20 vitet e arshme të themi, por gjithçka mbaret pasi që duhen 2/3 e votave nga subjektet të cilat i kanë këto vota të themi, pa me mas pasje natyre 2/3 të votave, rregullat i caktojnë ato që janë më të fortit, të themi, si konvenon partive politike të ndryshme dhe mendoj që kjo problematikë do të vazhdojë edhe në të ardhmen, po sa do pak bile të ulen të lëvizim diçka, sepse nuk kemi sistem zgjedhor ideal, pasi që edhim partit politike e bëjnë sistemin zgjedhor, ato prapë në fund të ditës votojnë se çfarë rregulla duhet të kemi. Kështu që mendoj duhet të lëvizet në mënyrë pozitive dhe presim që të reflektojnë partitë politike për një ndryshim të tillë, po mbas procesit zgjedhor që të vinë tash, duhet ditën e parë pas procesit zgjedhor të fillojë procesi i regrupimit për të ndryshuar kodin zgjedhor. Po çdoherë pas zgjedhjeve pastaj harrohen. Ne kishim në zgjedhjet e vitit bëhet kolej kishim në zgjedhjet e vitit 2020 kishim ndryshimin e kodit zgjedhor në proces zgjedhor një ditë para se të fillojmë reklamimin politik. Ku për shembull një partie politike i mohohet reklamimi politik sepse është vendosur një ditë para se të fillojnë zgjedhjet. Po mediumet domethënë kanë nshuar kontrata me atë subjekt të themi. Si bie mandej duhet të paditet subjekti politik i cili ka nshuar kontrata dhe nuk është në gjendje që t'i paguaj këto detyrime. Prandaj mendoj që janë të tepërta këto ndryshime që bëhen edhe në proces zgjedhor. Lejmë janë të tepërta sepse ka interese të shumta kështu. Mendoj se për një, shoqëria jonë është ende e re në aspektin e demokracisë, edhe dy, partitë politike mendoj se i vendosin në rend të parë interesat e tyre partijake, para se të vendosin interesat e tyre shoqërore, shtetërore dhe qytetare. Për atë mendoj se kemi ndryshime të shpeshta të kodit zgjedhor. Po pse nuk po arrihet që të bëhet një reformë e plot dhe... Sepse ka interese të ndryshme, partijake, etnike, nacionale, shtetërore. Deri sa të baraspeshojnë këto interese, ne do të kemi ndryshime të tila. Ad hoc, zgjidhje ad hoc. Po. Nuk mund të kënaqen dëshirat e të gjithëve, siç e bëhet edhe nga kronika juaj, se cila brenda kampit politik shqiptar kemi shumë mendime, po dhe kampi politik maqedon, do të thonë, nuk mundet të gjithë të kënaqen. Tash partitë politike. Kjo është një kompromis, të themi. Partitë politike të vogla iniciojnë ndryshimin e kodit zgjedhor, sepse me një njësi zgjedhore. Me një njësi zgjedhore. Duke menduar se nuk do të ketë plag. Po. Që nuk është e mundshme. Livardis. Mirë, po në aspektin tjetër, me që demokracia është sistem ku qeverisë shumica, atë partitë e vogla e kanë fajin vetë se janë partitë vogla, sepse oferta e tyre nuk kam rritur dhe të populata, dhe të votusi. Po të kishte, po të ishte qenë interesante oferta e tyre, partijë, do të mlinë dhe rrëve të votuës të konsiderushën dhe kështu partijë e tyre do të rritë në ndikim dhe në forcë. Kështu që nuk mund ne që partitë e mëdhaja, të cilat kanë, për shembull, ka 200.000, 300.000 vota, të udhëhiqen nga interesat e partive të vogla, të cilat kanë 10.000, 20.000, 30.000 vota. Nëse shohim përqindjen e daljeve, unë praprakisht cek atë daljen e popullatës shqiptare, por tani flas në aspekt përgjithshëm përqindje e daljes së qytetarëve të Maqedonisë së Veriut në zgjedhje, shohim se ka dalje të ulët
Ne tani e kishim rastin konkret në Turqi ku kishim një dalje pothuajse 90% të qytetarëve. Sa ndikon mosbesimi i qytetarëve në procesin zgjedhor, në kodin zgjedhor, në reformat zgjedhore që ata më pas të mos dalin zgjedhin? Po nuk besoj se ndikon aq shumë kodi zgjedhor dhe zgjidhjet ligjore. Aqsa ndikon zhgënjimi në përfaqësuesit e tyre partiak. Unë mendoj se arsyeja kryesore mos daljes së votuesve shqiptar është kjo dita, sepse shumica ose mendoj se janë zhgënjur nga përfaqësuesit e tyre partiak, ato duke menduar se nuk kanë realizuar atë që kanë premtuar gjatë procesit zgjedhor, gjatë premtimeve të ndryshme. Shpesh nëpër ekranet e juaja hasim në deklaratat të qytetarëve, të fshatrave të ndryshme, të cilët deklarojnë se përfaqësuesit e partive politike i vizitojnë vetëm në procesin para zgjedhor, kurse pas barim të zgjedhjeve ato më harrojnë dhe kurkush nuk i viziton dhe problemet që kanë qenë para 10 vjetëve janë edhe problemet të tashme. Zotë Sali, ju si e shihni të daljen e ulët të qytetarëve, flas në aspekt përgjithshëm të qytetarëve të Maqedonisë së Veriut në zgjedhje? Po mendoj nëse shikohet dalja qytetarëve, kemi disa dallime të themi të vogla, ku deri 20-23-4% kemi daljet e popullatës shqiptare, kurse kemi një dallim për 20% të daljes më të madhe tek popullata ku është Maqedonë. Kështu që kjo flet për zhgënjimin e qytetarëve shqiptarë. Megjithatë me ze arrihet ai 50% që po kur kombinohen numrat më sandej e bie edhe përqindja 52-3, nuk e di sa prafësisht ishte në zgjedhjet e fundit. Në përgjithësi qytetarët janë të demotivuar, po posaçërisht në mendoj që në kampin politik shqiptar. Sa kanë ndikon demokracinë? Po, po ndikon në demokracinë e brendshme të një shteti, pasi që shohim që partitë politike i dëshirojnë kandidatat të cilët janë ndoshta të ndëgjueshëm dhe duke pas janë mos funksional, besoj që do një ndryshim e listat të hapura ndoshta do të ngjallë më shumë interesim të qytetarët që të votojnë kandidat të ndryshëm nga ata që na servohen, pasi që politizimi i shoqërisë është mjaft i madh për momentin dhe dim që çdo punësim ose çdo, sikur që flisnim më herët për zgjedhjen e gjykatësve, prokurorëve në tefterat e partive politike, mendoj që politizimi i çdo institucioni vazhdon dhe nuk ndalet, dhe qytetarët këtë vërejnë dhe tek qytetarët krijohet një apati dhe mos interesim për të kandiduar ose për të përkrahur, duke ditur që nga fillimi se nuk janë pjesë ndonjë elite politike. Të themi ndoshta votojnë vetëm votuesit e partive politike, ato që janë që nuk kanë interesim, ndoshta nuk dalin. Nisim për militantët partijak. Po, duke e pan 40% dalin, të themi që elektorati nuk është interesuar për të dalin në zgjedhje. Fillim përmendet duhet bërë ndryshime në kodin zgjedhor që presidenti të zgjidhet nga parlamenti. Ku e bazoni këtë? Po, të themi presidenti është një figurë protokolare, nuk ka ndonjë rëndësi të veçantë, domethënë të themi në vendimmarrje në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe kostoja për zgjedhjet parlamentare koleg diku ishte 6 milion euro, domethënë për një proces zgjedhor. Atëherë pse të harxojmë ne 6 milion euro për proces zgjedhor, të harxojmë 3.2 milion euro për reklamim të paguar politik, ku i bie dikun 8 ose 9 milion euro t'i harxojmë në për të zgjedhur një president që është president protokollar. Pse jo mos të zgjidhet në parlamentin e Maqedonisë së Veriut? Nuk do kostoja do të jetë zero. Prap do të kemi president, do të kemi një figurë dhe mendoj që duhet të shikojmë edhe interesin financiar si shtet, pasi që e dim se nuk e kemi ndonjë citat të lakmueshme të themi që të mundemi të harxojmë mjete për një figurë që është protokollare, bile, zgjedhja e kryetarit të komunës mendoj duhet të pezullohet, të bëhet sistemi sikur që është në Angli, ku këshilltarët e zgjedhin
kryetarin e komunës, pse të kemi dhe aty dhe proces të dyfisht këshillit dhe kryetarit. Se atër kolegë kemi edhe mos pajtime mes këshillit, ku e kanë për shembull duhet të ketë pajtuar shumëri, sepse të njëjti qytetar kanë votuar edhe këshillin, si kanë votuar edhe kryetarin në qytetin e Shkupit. Mos të bëhet kryet... si kemi tani situatën në qytetin e Shkupit. Që të munden këshilltarët ta ndryshojnë kryetarin, pse mos ta ndryshojnë? Ai do të thonë duhet ta përfaqësoj vullnetin e gjithëve, jo bëhen disa kryetar dhe mos andaj përfaqësojnë interesit e tyre personale dhe nuk ndëgjojnë as pak se çka thonë qytetarët. Zoti Prekopuca, në vitin 2024 na presin dy palë zgjedhje, zgjedhje presidenciale dhe zgjedhje parlamentare. A mendoni edhe ju që do të ishte më mirë që presidenti të zgjidhet nga parlamenti për shkak se ndoshta do të minimizoj harxhimet? Po, edhe unë mendoj ashtu. Përveç aspektit të cilët u përmendën nga kolegu, mendoj se kryetari duhet të zgjedhet në parlament edhe për një aspekt tjetër, sepse atëherë edhe ne do të kishim mundësi që të zgjedhim kryetarin nga radhët e shqiptarëve. Në rregull, atëherë jemi në fund të emisionit, unë ju falenderoj që ishit pjesë e argumentit dhe shpresoj që të shihemi edhe herave të tjera. Faleminderit për ftesën. Faleminderit për ftesën. Ishte kënaqësi. Shikues të nderuar, ne këtu mbarojmë me këtë argument. Ju faleminderit për vëmendjen, deri javën e ardhshme, bashkëmirupafshim. Natën e mirë.